rruga qasalahana, vagabonda shaklabana, rishnat nët mikrobet të kshi, që të mirës më shqipni, thel i kenin mushkni, padhim gjakun të japi. Viti 2021 shënon edhe 150 vjetorin e lindjes së At Gjergj Fishtës, një prej personaliteteve të rëndësishme të kombit shqiptar. Së bashku me studiuesin e Fishtës, Dom Nikë Ukgjini, e botuesin e veprës së tij, Frano Kulli, këtë javë kemi udhëtuar në trekëndëshin Fishtjan në Lezhë. Shtëpia e lindjes, shtëpia muze e restauruar e kuvendi i Troshanit janë tre pikat e ndalesës për të folur për poliedrikun At Gjergj Fishta. Një arsye për të ardhur në Fisht është pikërisht edhe emri që mbart, Fishta, nga personaliteti i kulturës kombëtare shqiptare, poeti e shkrimtari i njohur At Gjergj Fishta. Dom Nikë, ne shohim që këtu ka ngelur vetëm rënoja dhe një simbolik dhe nuk është marrë besoj asnjë përpjekje për ta rindërtuar. Do kishte kuptim? Kur është fjalë për At Gjergj Fishtën dhe për figurën e asaj periudhe, të asaj rilindje të vonshme të shqiptarëve, jo kjo po duhet bëhet shumë më tepër në kuptimin e saj që të kemi dhe gjana të cilat një fizike na lidhin me ato personalitete. Sepse nuk është e mjaftueshme që një virtuale të lidhemi me, po themi, me ato figura të asaj periudhe, dhe nuk është e mjaftueshme që vetëm të botojmë dhe të ribotojmë, ose të mësohen në studimet të ndryshme studimore të gjeneratet të reja, por kemi nevojë edhe për gjëra fizike konkrete. E prekim vendin ku ka lindë, e prekim ata gurë me cilë si fëmija i shpesherë ka lëvizur rreth asaj shtëpie dhe është i lidhur me atë ambient me gurt të asaj shtëpie. Kjo na jep disi edhe më tepër ndjenja për ta përkujtuar personalitetin e Fishtës dhe për të lidhur disi edhe në mënyrë fizike nëpërmes këtyre gjërave materiale me të cilat ai është shërbyer dhe ka jetuar dhe ku është vendosur një kryq në mënyrë simbolike për të dëshmuar se këtu ka qëndruar ose ka lindur dhe ka jetuar, po themi, në kohën fëminore, një personalitet i cili për mua është i papërsëritshëm ose i rrallë i përsëritshëm të kombit shqiptar. Këtë e them për arsye të kohënave kur ka jetuar At Gjergj Fishta dhe një pleadë aty në kokave të kombit shqiptar të cilët faktikisht janë arkitekt ose janë arkitektë dhe arkitrakt e formimit të shtetit shqiptar. Dom Nikë Ukgjini, sa është frymëzues At Gjergj Fishta dhe për ju? Fishta është frymëzues patjetër për ne klerikët në aspektin shpirtëror, sepse ai është marrë dhe me vepra të ndryshme biblike. Dhe në anën tjetër ka qenë një person që e ke marrë si model ne, sepse ishte i qëndrueshëm në ato vendimet e tija që ai ka marrë dhe në çin kohën kur ishte student. Dhe të ai ishin të gëshëtumë, e bota shpirtënore ishte e gëshëtumë edhe me botën e, po themi, materiale, me botën politike, me botën gjusore, po themi, letrare, patriotike, dhe shumë gjana ishin të mishnume në te. Dhe ne sot mund të marim pa tjetër si model, sepse në te frimzohemi që të jemi edhe ne sa ma te gjithë përfshirës. Duke pasur parasysh dhe kohën e tina studentore, unë që kam studiuar atë pjesë të ti, e shofë se që në Bosnën gjatë studimit e ti, a i ka qenë njëri me nota gjithherë maksimale i ka pasë, gjitha lëndët. Kështu që absolut, është për t'u habitur, sepse një person i cili ka studiuar në Bosnë duke u marrë me studime me një gjuhë të hujë, sepse ishte gjuha kroate, dhe tjetë maj mje se studentet kroat, a është një gjahë, është e rallë. Në anën tjetër, Fishta gjithherë vëmendjen ka pasë të vendin lindja. Kur u largua nga këtu në vitin 1886, kur shkoj në Bosnje, ai e kishte lënë vendin lindje në ndërbrin e turke.
në një vujtje të pa mas, dhe gjithherë kishte vëmendjen këtu. Dhe nga atje, ai shpesherë mendonte dhe shkruante për vendlindjen. Dhe atdhetarizmi i tij shihet edhe në aspekte tjera që unë e kam nesh tek dokumentet e tij, sepse ai në vendlindje këtu ka qenë i pagzuar me emrin Zef. Në kushtet e përkohshme ka marrë emrin Gjon. Kurse në kushtet e përjetshme, në vitin 1890, e ka marrë emrin Enea Silvio Georgus Fishta. Pse është gjithë ky rrugëtim i emrave? Se është shumë kurioztare kjo. Për të thëmë, çdo gjë ka pasur të brumosur, patjetër ka pasur të brumosur nga vendlindja. Këto emrat a i bashkoj në kohën kur në Kroaci ishte një zim një rilindjes Kroati, dominante edhe në Bosni atje. A i ka qeni nga smuar nga studentet e huj, nga studentet Kroat, duke edhe ju përqeshur se ju kini mbetë në prandurin në smuar, ju si një askush, ju s'kini histori. Po themi këto nga debati që ka bërë me studentet mes vete dhe atje për të tërguar se ku shqipëshin në shqiptarët, a i në kushtet e përjeshme si rregulltar, i mori gjitha këta emra. Dhe qëfar simbolizojnë këta emra? Simbolizojnë Enea Silvio, është emri i papa Piut i dytë, i cili erdhi për të kulminuar Skënderbeun në Ancona të Italisë, 1448, kulminuar si prist të ushtrisë shqiptare për të përballuar perandorisë osmane. Gjergos, që është domethënë edhe bujk, sepse e ka përkujtuar edhe vendlindjen, zadrimin. Por Gjergji, kemi edhe Shën Gjergji në aspektin fetar, është Shën Gjergji martir i shekullit të 5. Anën tjetër, Gjergji është Gjergji Kastrioti. Do të thonë, emri i tij i ilustron gjithë këtë histori të popullit shqiptar të një popullit të lashtë. Ndodhemi në Fisht, në vëndin ku ka jetuar për 2 vite, At Gjergj Fishta. Me gjithse 3 muaj më parë, kjo godin u inaugurua, ku morën pjesë kryeministri dhe ministra Margariti. Tashmë, 3 muaj pas inaugurimit, dera është kyçur dhe për të hyrë brenda është e pamundur dhe për ne. Për të folur për Fishtën dhe për këtë shtëpi muze ku ju keni qenë dhe pjesë e inaugurimit në ditën kur u preshi riti i restaurimit të kësaj godine, është Frano Kulli, i cili është edhe botues i Fishtës. Të përshëndes, Frano, si ndihesh që ne s'po arrim do të hymë brënda? Faleminderit. Në të vërtet, mua me Fishtën më lidhë kjo që ju e përmend së fundi vepra ti. Jam botuesi veprës Fishtës. Kjo më bën edhe afeksion të posaçëm edhe prezencën time jo të radhë këtu. Jam edhe dëshmitari ditës së inaugurimit të restaurimit të kësaj shtëpie ku Fishta ka kaluar vitet e para të fëminisë. Sigurisht që siç e përmendët ju, unë jam as pak mirë, unë jam keq që kanë kaluar ca muaj, pra 3 muaj gati dhe përsëri jemi këtu, domethënë thjesht në cakun e përfundimit të restaurimit. Pa arrit akoma të materializohet ajo që është në fundit destinacioni kryesor i kësaj. Arrit të kthehet në peligrinazh kulturor, themi minimumi, pra që i lidhet me këtë figurë shumë të rëndësishme të kulturës tonë kombëtare. Është hapi mirë që u bë restaurimi, le të themi, i godinës, po kemi ngelur në këtë pikë, pra ende nuk ka objekte për ta kthyer në muze, pra At Gjergj Fishtën. Sigurisht, kjo është qëllimi, kjo duhet jetë destinacioni dhe unë shpresoj shumë, duhet shpresoj që kjo do të arrihet. Dhe ta ndërtosh si muze, sigurisht nuk është një punë e lehtë, por sigurisht nuk është pamundur. Sigurisht jo. Në sensin, nuk është e lehtë, në sensin që dihet historia e kësaj figure dhe ne praktikisht trashëgojmë shumë pak objekte ose fare objekte, dhe më thanë. Ato të pak të objekte që gjendën, që lidhen me Fishtën, janë në
kuvendin e franceskanëve, dy tre gjëra, objekte shumë të vogla. Ajo që për mua përbën shqetësim, sepse akoma nuk shoh që të ketë nisë ky proces. Është bërë një premtim i tillë që do ketë gjurmët fishtjane. Në këtë kontekst kishë. Në këtë kontekst Ministria e Kulturës e ka bërë si premtim që do gjejë dhe do gjurmojë të gjithë elementet ku fishta është rritur, ku është arsimuar, ku ka dhënë kontributin e tij, ku jemi? Jemi pikërisht tek dera e mbyllur aktuale. Po, dhe pikërisht kjo që lidhet ndoshta direkt me institucionet shtetërore të kulturës, kjo që dënë më shumë se sa tjerat. Unë në kuvendin e franceskanëve në Shkodër, që është edhe qendra formimit dhe gjithë aktivitetit të ti, patriotik, kulturor, letrar, politik, qendra e aktivitetit shumë dimensional ti, sigurisht që kudo nër këto pika është më mirë se sa këtu. Këtu jemi në trekëndëshin përmbyllës, brenda territorit të Lezhës, për At Gjergj Fishtën, dhe është pikërisht kuvendi i Troshanit, ku At Gjergj Fishta, por jo vetëm, shumë personalitetet të tjera të klerit katolik, franciskan, janë mbrojtur pikërisht këtu. Dhe realisht është një kishe vjetër, ka rritur që të jetë edhe në ditët e sotme. Kjo objekt, si dhe disa objektet e tjera, gjatë kohës së komunizmit ka qenë shndruara në depo, po themi të mbledhjes së gjanave ushqimore, depo ushtarake, vatra kulture e tjera etj. Disa nga këto kanë shpëtuar dhe për fat ka shpëtuar edhe ky objekt, i cili është shumë i veçantë krahasim me disa objektet e tjera, të cilat kanë pas shumë pak po themi aktivitete ose vlerë historike. Sepse kjo kishë, si mas dokumente, është ndërtu me vitin 1857. Kjo objekt ka rëndësit veçantë edhe për atë që farë ju tholin, sepse ishte një lulishtë nga dolin, po themi kokat e urnit franciskan, dhe të cilët kryin pastaj shkollimet e veta, i kryin qoftë në Bosnë, qoftë dhe ma vonë në Austri. Por në kohën e At Gjergj Fishtës, ky vend, po themi, për kohën e tij ka edhe një domethënie veçantë sepse tu ka qenë famëlltar pikërisht Leonardo de Martino, italian breshi, që pagzuar pikërisht prej tij në vitin 1871 dhe për te ka një peshë të veçantë kjo hapësirë, pra familja Troshanit, e cila më vonë në vitin 1880 na shndruan në një kuvend të etre franciskan, ku gjithë ata të cilët donin që të shkollohen, pra të thithin djenin për të ardhmen e tyre atjerë, këtu bashkoheshin. Dole nga kjo derë? Pa, gjendrat e parë që ka dalë nga kjo derë ishte, pra ishte në vitin 1886, ku në mesin e tyre ishte dhe At Gjergj Fishta. Ishte nuk mund të imaginojmë ne si një personi cili ka punuar vetën. Ka qenë gjithmonë në pazullën e të tjerë, në bashkëpunim të tjerë. Duhet kuptuar se jeta e urdit franciskan ka qenë jetë e përbashkët dhe ata kanë ndihmuar njëri tjetrin. Madje kanë qenë edhe personalitete shumë të forta. Personalitete sepse ata gjithherë kanë punuar në mënyrë kolektive në kuptimin e saj se ata i kanë pas profesionet e ndara. Njëri ka qenë arkeolog, siç ka qenë Gjeqovi. Tjetri ka qenë gjyhtar, siç ka qenë për shembull ka qenë Atiusin Rota. Një tjetër franciskan është marrë me fushën e, po themi, edhe të historisë, siç ka qenë atë Marin Sirdani, një tjetër ka qenë marrë me diplomaci. Dhe më thonë, ata ka zëtnur shumë fushë, kanë punuar si grup. Dhe ndërta, normalisht spikat At Gjergj Fishta, e cili ka qenë në natyrën e ti, i ka pas një dhënë të veçantë. Natyrën e ti ka qenë edhe atdhetarizmi, edhe letërsia, edhe ka qenë njëri i polemiks, edhe lirik, edhe është marrë me satirë, edhe është marrë me diplomaci, sepse ai diplomacinë evropiane, po thëmë, e ka lujtë shumë mirë, e ka lujtë me anë të shkrimbeve. Krahasim me disa klerik të asaj kohë që i kanë nxitë popullin me dalë,
kundër prandojës osmane, kundër serbëve, kundër malezezëve, me dalë në dy luftime, siç ka qenë poeti ndërmjeta, ai ka dalë, ka organizuar, mandej Dom Nikë ai ka sjell armë, ka sjell nëpërmes bunës, përmes sjell kundër për të kundërshtuar prandojës osmane, kurse At Gjergj Fishta kishte zgjedhur një metodë tjetër, në mënyrë akademike, studimore, të bindet Evropa se shqiptarët e kanë të drejtën e vet për qenë të pavarur. Pra kjo lloj diplomacie e studiume mirë, kjo na mungonte sepse kancelitë evropiane ishin ngop me organizimet e popullit në mënyrë po themi të vullnetare të daljes nëpër male. Ka pas ndihmën të madhe dhe këtu ka një rol të madh në krijimin e shtetit shqiptar At Gjergj Fishta, sepse me shkrimet e tija, me diplomacinë e tij të heshtur, ai ka bërë që shteti shqiptar faktikisht të pranohet në lidhjen e kombeve në 1920-ën. Sepse prezenca e tij dhe Luiz Bunçit në Paris në 1919-ën, takimet që ka pas me Selin Shenti me Papa Benediktin 15, pastaj diplomacia e tij që tek bisedat që ka bërë tek me kardinalit të ndryshëm në Bruksel në atë kohë që kishin influencë të madhe në politikën evropiane. Gjitha këto kanë ndikuar që faktikisht Shqipëria të jetë e pavarur. Në kujtohet në konferencën e Parisit ishte rrezikuar me Shqipëria të shputej, pra jugu të shputej, Shqipërinë e mesme, Italia, verin të merë ishte Jugoslavia, kështu që Fishta ka një merit jashtëzakonisht të madhe. Dhe pastaj në konferencat ballkanike, ku ka marrë pjesë në konferencën 1930 në Istanbul, pastaj konferenca tjetër që është marrë në Athinë, 32-ën është marrë në Bullgari, një konferencë ku ka marrë pjesë ky me Metkonicën. Gjithë debatet janë zhvilluar me argumente shkencore. Kjo ka qenë një përparësi e madhe Fishtës dhe këtë prije nuk e ka pas të gjithë. Por ky ka ditë në këtë variant të punoj dhe për të është një njëri që është i pazëvendësueshëm, po themi edhe për krijimin e shtetit shqiptar. Megjithatë, gjëja që më ka bërë përshtypje është tragjizmi që shoqëroi pas. Daluan komunizëm si vepër. Më pas ju doqën dhe eshtrat. U bën dhe gërmime në 91-shin te kisha Gjyadolit, ku u gjetën disa prej tyre që mendoheshin. Si mund të përshkruhet gjithë ky tragjizëm që e përshkroi At Gjergj Fishtën? E ky tragjizëm, po themi, kjo është, unë mendoj që është i pasojë edhe një histori son, e cila ishte fatkeqe në shumë dekada, në shumë shekuj. Dhe besoj që si pasojë saj vjen edhe kjo koha kur komunizmi veproi me personat e tillë në atë mënyrë. Komunizmi ka qenë një ide ose një ideologji e cila ishte faktikisht e verbume, sepse dëshiron të që jeta e shqiptarëve të fillon nga ata, ose pikërisht e nveri të fillon nga ta fillon nga vetvetja. Dhe pikërisht edhe në atë aspekt dhe në aspektin fetar ai mohoi pra besimin, i ndaloi kishat dhe xhamit që ai të quhet ose të shquhet si zoti shqiptarëve. Dhe kur kemi bërë me një ideolog të kësaj natyre, atëherë çfarë pritet atëherë? Çfarë mund presish? Si rezultati i këtij verbimi ishte edhe ndalesa që i bë At Gjergj Fishtës dhe ju bë dhe personaliteteve të tjera që ishin kulturore, atdhetare, fetare të rilindjes më vonshme, sepse kishte frikë nga ajo që njerëzit të mos lidhen për këto figura, kur atëherë kur veprat e tyre ndaluar atëherë normalisht se si pjesë e saj është dhe kjo le damtimi eshtëve qoftë ati, qoftë edhe të tjerve. Se, ose ne të eshtënat e të rilindasve, ta se për ju dhe nuk i kem 2-3, por të tjertë nuk dim se ku janë. Ne dim që është votuar e gjithë vepra ti tashmë, është e njohur për publikun, por a ka marrë vendin e merituar At Gjergj Fishta? Si njëri prej tyre që ka 25 vite që merrem me Fishtën, sigurisht që unë vazhdoj të metem i pak kënaqur në raport me jo për kujdesin, po detyrimin që institucionet tona të arsimit dhe të kulturës në Shqipëri kanë për ta
amplifikuar, të themi, për ta bërë të njohur veprën e fishtës në gjithë dimensionin e saj. Po të nisim të Ministria e Arsimit që më lënë sektorin arsimit, për shumë, është akoma njëjta gjendje që sot e kësaj ditët fishta në tekstet shkollore zën aq vend sa një poet anonim. Para ca vitesh të Ministrisë Kulturës një projekt, do të thënë, hartoheshi një listë me letërsinë e rekomanduar për shkollat në dijet e mia, ku sigurisht kishte tek tuk në njënën prej veprave të fishtës. Sot as si listë formalisht me sa diu nuk ekziston. Kisha menduar që gjërat nuk do të ishin me këtë ritëm, do të ecin më përpara. Për fat keq, deri tani jemi këtu ku jemi. Jemi në besoj që jo vetëm politika kulturore, po nuk mundet, askush t'ja mund zërin e madh që ka patur ai. Kështu që të shohim dritë shpresë, pozitiviteti që zëri fishtian të vazhdojë të jetë ndër breza. Unë besoj se pa tjetër. Mjafton të kujtojmë të fakt që nga viti 45, të themi, dhe deri në vitin 90, një nales in extremis, ku një cili do një malësorit po t'i gjendë është një lahut në shpi që ishte gadi si Biblia, si Kurani. Mbaj mend gjyshja ime, e ndjera është ndarë nga jeta jo më larkë se një muaj më parë, dhe dinte thuaj se gjysmën e lahutës për mëndës. Për isa i kam suar vargjit e para fishtjane. Kështu që shumë shpesh e kanë ditur, le themi, edhe për mëndsh, lahutën e malësisë. Absolutisht po. Mua më gëzon kë kumë të juaj, më kërën emocionit veçantë. Sigurisht, unë duke patru dhe një mosh tjetër, brezi tjetër, të themi, kam një orë plot, jo një, po disa njerës, që shkollimi cilëve ishte jo më shumë se ato 4 klasë të fillores dhe dinin gjysmën e 3 qerekt e 15.700 vargjëve të lahutës për mëndsh. Nuk ka se si. Pra, dhe më thënë, edhe matë në lesin e të mërsh me gjysmën shekullore, ajo prapë se prapë është rinjallë. Unë besoj që përderi sa ka nëllë kjo, me gjithë qedimin, mos dashin që kjo shprejt në mënyrë të tërthorë, pa dhe haptëzi. Me gjithë atë, edhe këto pika të itinerarit fishtë do të azënë vëndin e vetë. Do nësë do një minister sot, do nësë do një minister nesër. Edhe këtu ku jemi është kodimre, po kur da erdhëm të këshpia fishtës ka djelë. Kështu që djeli nuk mbulohet do të me shosh dhe nuk ka as kush që ta marë dritën e shkëlqimit që ka patër At Gjergj Fishta. Ka patur një inisiativ nga Ministria Kulturës që të ecet në gjurmet apo gjurmimin fishtian. Si e shikon këtë fakt? Qoftë me shoqërinë bashkimin që është në Shkodër, shpinë e lindjes Rënoja është, ende s'është ndërtuar, muzeun ku ka jetuar 2 vite, i cili është i kyçur, ende nuk ka hapë dyert dhe pse është inauguruar. Koha këtë imperializmi, unë e shikoj me një shumë, po themi, pesimizëm në kuptimin e jetës kulturore. Dhe këtë e them për arsye se amerikanët shtetin e tyre e kanë formuar faktikisht Ministrin e Kulturës. Dhe pastaj kanë filluar nga kultura, nga mendja e hapur, nga inteligjenca, kanë kaluar në ekonominë. E kanë, pra, kanë potencuar anën ekonomike amerikanët. Ne jemi në kundër. Ne kemi bën, mirësh ne kemi bën të kundërtën, sepse çdo gjë që u bën në atë nitën që ishte e drejtë të jetë ose të fillojë pluralizmi, në vend që të fillojë mos e të vazhdojmë me ato figurat të cilat i kem pas para kohës komunizmi, që ato t'i rikthejmë dhe të jetë modele për rindërtimin e shtetit të ri, po themi e pluralizm, na faktikisht ato i baltosëm, i lam për anësh, monumentet e tyre ose objektet e tyre u lam pasdroje, u shkatruan, dhe kështu që kemë vojtë që sot, faktikisht, kur është fjale për At Gjergj Fishtën, faktikisht nuk kemi asë një gjenë që duhet për së marri. Nuk kemi vende ku njerëz do shkojnë në një pelerinazh për të respektuar At Gjergj Fishtën në njërë normali, për pos kisha franciskanë që është në Gjuadol, por në ato vende ku ai ka jetuar, ku ai është rritur, e ka rritur shtatin, ku ai ka bëdhë një pjesë të jetës,
duke qenë si edukator, ose si diplomat, ose që është ka punuar në fushet e tjera, mirisht ato I kemi shumë larg. Në kohë të fundit është restauruar një shtëpi e cila, ose në cilën Fishta ka jetuar 2 vite, por edhe ajo ka mbetë peng I të tjerëve, kështu që faktikisht ajo është nuk mund ta quash një shtëpi normale që mund të shkojnë njerëzit për ta vizituar, për ta shijuar. Të njëjtin gjë kemi tek vendi ku Fishta ka lindë, atje ku faktikisht aty o nxis jeta e tij tokësore. Ka pas ëndrat e veta si fëmijë dhe aty nuk ka asgjë, rrëthuar me dëgjemba. Vetëm një kryq aty që e kanë vue një italian që ka punuar këtë vend, këtë ambient, ka vue një kryq shajnë ndërimin ndaj tij dhe asgjë tjetër. Për shajnë, dhe me thonë, as tu nuk është bërë diçka në njërë të organizuar që të respektohet këj person dhe këto figura. Kjo ne do na hakmerët, kam frigën si popull. Këtë eks do na hakmerët? Do na hakmerët si popull, sepse nëse nuk I marrin si model këto figura, kultivuar gjuhën, kulturën, letërsinë, historinë, diplomacinë, se që është Fishta, atëherë si do fillon jeta, do fillon nga ne, do fillon me ata të viteve 1993 dhe kënej. Pra harrojmë rënjët? Pra harrojmë rënjët dhe ne faktikisht e përsërisim kohën e monizmit, kohën e nverit, kura e minionte se gjithë gjatë duhet fillon nga ajë. Vlera njërzoret jë matë fuqishme se sa pjesa materiale. Me studiuesin Dom Nikë Ukgjini, ishim së bashku në trekëndëshin Fishtjan dhe po më përmbyllim, le të themi, këtë lidhje shpirtërore që bëm për At Gjergj Fishtën nga kuvendi Troshanit. Falenderoj shumë, është 150 vjetori lindjes këtë vit, kështu që besoj se është një mesazh I fort për gjithë ata të cilët duhet, ta duan dhe ta respektojnë më shumë Fishtën. Falenderoj edhe për jush dhe është një nisje mirë juje, sepse gjatë këti viti, besoj që do ketë prapë aktivitete, do ketë emisione, do fillon të rinjallet kujtese për Fishtën, dhe si bazë do ketë emisione e juj, nështë televizionet e tjera. Nuk janë slav, turq e bulgar, por janë thjesht burra shqiptar. Shka punu këta përat dhe, ku janë krenat që kanë pre, librat shqip që kanë botu,